Qafoku duhet ndalen bashkë edhe në një zhvillim tjetër, që është më shumë politik. Prandaj nuk duhet të përfshihet zonën softa. Ka pasur një reagim nga ambasadat amerikane, Qafoku vetëm pak minuta më parë. Në këtë reagim thuhet si një partner i palëkundur i përpjekjeve të Shqipërisë për çuar përpara reformat e nevojshme për antarësimin në BE, ambasada SBA-s do të angazhohet me komitetin ad hoc për qeverisjen e mirë, antikorrupsion dhe sundimin e ligjit. Pritjet tona janë që puna e komisionit të jetë gjithëpërfshirëse dhe transparente në përputhje me kushtetutën, të mbrojë pavarësinë e institucioneve dhe të përmirësojë të ardhmen e Shqipërisë. Qafoku, çfarë do thotë kjo për ty? Mua më vjen mirë që e kemi diskutuar bashkë në studio, Thimi, që më në fund ambasada amerikane po bëhet një lloj dige, jo vetëm për qeverinë, po edhe për opozitën, për të mbrojtur spakun. Kjo është saktë, sepse është konceptuar dhe është diskutuar shumë si një komision që do jetë për kontroluar spakun. Tani, në qoftë se politikanët nuk kanë aftësinë të kuptojnë në rreshta, në original në anglisht, apo dhe të përkthyer atë mesazh, pasaj nuk e di pasaj çfarë mund të themi. Por, ky është reagimi më i fortë për mendimin tim që ka bërë diplomacia amerikane ndaj kryeministit Rama, ndaj majorantës. Ajo, nëse do kishte gazeta si njëri një kohë, Thimi... Po, do ishte lajmi kryesor. Jo, pyetjet mund ta bëj që çfarë titulli do vendosja unë si kryeredaktor. Po. Dhe titulli im do ishte SBA dy pika, Rama mos e prek spakun. Se nëse kuptojmë gjë tjetër, pasaj le të na i thonë pasaj se ai nuk është raporti ose SBA-s për zgjedhjet që thotë. Po, që është as mish as peshk. Jo, që thotë, qeveria thotë, a e dëgjuat e kishe për ne që keni zgjedhjet më të mira në botë, dhe opozita thotë, a e dëgjuat e kishe për ne që janë zgjedhjet më të këqija në botë. Jo. Pra, okay, edhe ne, Qafoku, edhe ne morëm me sa ato titullin tënd dhe vendosëm në strish, kështu që jemi shumë okay. Pra, po e citoj edhe një herë, ambasada SBA-s do të angazhohet me komitetin ad hoc për qeverisjen e mirë. Kjo është shumë e qartë. Mos prekni spakun, ky është titulli. Mos guxoni të prekni spakun. Tani ata janë diplomatë, ata nuk janë gazetarë. Ata nuk janë politikanë, ata nuk janë, po themi, ekspertë të fushave të ndryshme që mund të flasin hapur etj. Ata janë diplomatë dhe unë jam i bindur që politikanët dinë ta lexojnë atë, nuk ka aty që i mungon aftësia. Po dëshira pasaj ose vullneti politik, a është tjilë. Unë them që kjo është filimi i një përplasje të Shtetet Bashkuarët Amerikës me majorantë. E pra shikon një gjëtë tjilë? Po jo, dhe do presim tani reagimin e Partisë Socialistë, e Zotit Rama dhe eksponentëve të ti, sepse ata mund të majnë dhe një qëndrim pozitiv, ne nuk e dim këta. Dhe në këto momente, ne kemi thënë që ka një aliancë fluide apo në format të tjera, që majoranca dhe opozita të bëjmë bashkë për të penguar spakun në aktivitetin e ti. Lajmi që dolin fillim si një ide personale dikujt në pjesën e majorancës, tashmë nuk është i tillë. Ne kemi një komision tani. Dhe në qoftë se ky komision, unë e kam thënë, do arrit të thras prokurorët e spakut një nga një, ashtu si spaku thërre deputetet një nga një në spak, atëre, për vendimin tim, kjo është një luftë e hapur, midis politikës edhe spakut.